katër ishte boj që rënë hellojën. Ua. Fol. Çfarë bune? Alo? No, lianion. Matute, vlo, matute. Më falë, ta kom bërsh një femën. Pa një qësë veçoni, pa të veçan. Veçan? Ama, leni baci me folë pak shumë. Folë me fugën. Jena lo, dhe qa që jena lo, sot të une e kini pa edhe vetë, qa kena heke, ndrit ju arë pak ma vonë, veç... Qëtash jena hine për heloja, po për në nxojnë plëtë. Sunolën dhe tash, i sunolën të thonë, meci e ndriti, gafi e ndriti, meci... I përshëndesim ju ve krejtë që janë i dojnë. Gili. Qërë plu mi vdekun! Kur s'dojshë me folë me në ikonë, vëtëm ja bojke meci. Qërë plu mi vdekun edhe tap e nojke. Kome të le burë, shumë apje e ndri? A e gjeta to. Qështë? Ush, qiponje, bra. Alo? E shot, Galica. O, femë në moshkull. Sniko ka. O. O, je. I gotta stop the rap, I gotta stop the rap. E s'kim, bërë bërë të përë t'jallë, t'jallë, t'jallë. Klošari. Ama në janë ashtu, ama. Klošar, vishtë. E pse po më thu që shtu klošar? Une je nga pashalonas që mu që anë i bile. Ha? Se i klošar, se s'ki ka full për përën rap. Po anë i dhe ti the, unë e u lidha, je. Anë i dhe, që për vërteta për në që pëtu të dikosha. A je e pesti? Po e pesti, ja. A përshet që shpëta në gjëzunin? Po nuk jem e pesti. E pesti, je. Pa shalloh nuk jem e pesti. Po e pesti, e pse për më thukë kloshar? Pse e meritove me thukë kloshar, pse ku shjeti që mësë me thukë kloshar? Une jom doktor për ty, shkencë për ty. Une jom e kalumja, e tashmja edhe e ardhmja për ty. Ej, a ti qëka jeti, nga? Nigo. Ani, hajtë. Apo mgan? Po, zama, fol. Veç 7 minuta, pret jashtë 2 minuta. Iba. Veç mësë ofendosh shumë se e ofendon vetën të në. Se ta pëj shakmat. Po, ti më ofendove, po të ofendaj edhe... Jo, une veç tash une me e kalumja, e tash me edhe armja për ty. Së dëni coke, kjo e në shot galita, bra! Ju keni luftu ju për këtë ven. Prit folim pak. Ju keni luftu për këtë ven. Sigurisht. Falme të. Ngo, vëtë në pak. Jo, dhe të ngonë, po kjo që falme ta, se unë s'muj me thonë. Po? E kajtë ke kjo? E trenicës batës. Po falni, marë ju. Falni jo, se unë s'muj me falme të. E, me orë në trenicë, ku mujna bashkë mu taku? Unë e di ku mund në lëkanë. Qërë, ku në lëkanë? Në që lëkanë? Në ambjeni kafshësh. Jo, mëre? Nuk e dihje që ashtu po mdo këtë valla. E ka gjithë fatin jetës. E kum gjithë fatin jetës në hello. A mos mëre, që është fatin jetës? Qysh? A din që a tha kjo djali për ty? Kjo djali tha për ty, ti isha konë macë, e ti kësha pas nën jetë, a krejt nën jetë, e kësha kalu me ty. Fro, që është të tha? Përshëndetje tonë e mirë sëllet, në një video, këtu e na me dinen nuk pëshirë Afropa. Qita krytë? Këtu e na me dinen, me gafin edhe me ndritin. Sot dëna me bo një challenge, dëna me janë gjitë emin muzika challenge. Kusht di ma mirë muzik që ta shkena me po? E ndritin anë shonë një muzik, një sekund, nëse zdim një sekund, 3 sekunda, nëse zdim 5 sekunda, anë shonë në mushim ja qilu cila kongosht. Unë me gafin është tjem, dejnë, dhe i sajdojnë. Demle! Unë e jau ku më shumë disin e s'pjau shumë një kongë. Leve disin t'ja nëse ki qitë, kërda qitë të dhe rështë. Shumë një kongë. Ti mboj me në numra. Një për këto, dy për këto. Kur po, ti referi e. Për shumë, unë e fitoj të kjojnë. Unë e i kongë dy, kjo i ka një. Në më thënë, a i bëjmë kongë këtë më shqip? A pranohet për shumë nëse e ti me në kongës e jo kongëtarit, veç i speaker, pranohet. Dy sekunda a refrenin? Këtë kongë. Fillim, kërush. Fillim, s'mush me ti. Intro në esen, ba. Si t'kryet introja, si t'ja njështë muzika, melodia. A ne, okej, pon. Do dhe 2 sekunda kena ko. Ale. A është ta më gjeshta?
И още баш. А да не машам? А да не ня? Позди, налю, хай да ня. Позди ям дир, а ти ям дир балай. А не, а да не промаса да ям шо? Айд, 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 промаса да. I love you guys. There he is looking wild. Hale. Noize. Po. A noize. E po une noize se ne doj korbu. Ja. Hai, spod e fat. Njot zero për mu. Njot. Njot zero për mu. Qera, qera, është vidë dhe jave, une do të me vidë. Skova të gafi ose meci. Kre, kre, kështu bachke. Se? Se ti s'ki nevoj me qire, ti qire muzike. Ti muzike më qire. Hale, tredi një... Portugal! Pjavshe njëm pak ma të zartë. Hajde. A o shqipa anglisht? Shqip, shqip, shqip. Po të ndisë të tajnë... Ha, da se ka një. E dyri lija të punore, në më lita të... O, të... Disë si e normali! Dyri lija të punore... E, hajde, stop. E, qërë ti me mujtë, ne në gjashtë. Ha? Hajde, njëri. Pre? E, Mike, më të në ti meri, sa gjina, sa gjina. Po, kata, e, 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 Ajo, thash! Ajo, thash! Ajo, është moshkull? Moshkull dhe femen, është duet është. Sinoni? Jo. Vasalio? Sinoni jo, Vasalio. Jo, edhe jo. Ojo, pas t'i vrit me? Sa pi frezullo? Ja. A është i ri? Qe pi kallë dhej? Jo, pi kallë dhej dishtë? Ojo, a është i ri? Në horoskop është Luan. Maso, maso, jem! Tjetër kumë. Tjetër. Ajo, shru 5-10 sekunde. Saman? Ja. A s'pjen që një zonin, a? Ja, kusho, kusho. Miri, bro. Kusho. Vesmi e paka. A, që pjaja pin, që pjaja pin, që pjaja pin. A, është reja? Që prët. Pjaja i me zemër të rrë. A, të bojnë me kini. E, kini me bëjë, 3-0. Bo, t'ki. Nadi. Kjetër, next. Pjaja i me zemër. Dani, Dani. Dani. Dani, me të shtashaj. Jo, sko. Prët me ljub, sa këtë pojnë. Gjohë nga ljohë, gjohë, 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 Ha, se niva prej se jo kështë në gzim. Kështë në gzim. E një goti. Fitova një pik. E një goti. Prej, bora, që për një vetë kamerën, mollu. Së për një vetë, mërë, këti i tu. Rrash. Opet qëto, a? Opet. Ja, ja, së është një. E një, të avu. E, femen është. Pidgjë. Ja, ja, së femen. Ha? Jo, së femen. Jo, prej, kështë fjës. Pidgjës është kë Flori. Ja, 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 në kështë. Next. Jo, jo, next, ka dore. Next, next. Po ta e qënë tash 10 sekundat, t'ja di bile dhe zonin. Su s'kom di ku. Kosi t'ja di një zonin e di një vëzha. Ani, kush, kush ja qënë? Ka me kom copyright pas. Jo, që ka që shumë burë melodin, më s'na qënë. Po të unë, po thamë për gjyzo së zbe, për gjyzo si të. Sami, sami, të shuri, të shuri. Ja, përdojnë, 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 Ani së në gjithë t'kjo. Ani së to. Qak, qak, përma të shonë që tonë. Pa më rekursat, rina ose... Ja, ka dole. Ka dole. Mëso kjoj strashila që u dalë që tash kjoj Fuego, a që shë... Jo Fuego. Ja. Fer. Që shë kokë i tjetëri. Aj... Mos fal. A dhe fal, kush, kush... A dhe pak. Kush të vega? A dhe pak, hajë. Po unë si në gjëkta. A së në si në gjëkta. Fero, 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 fero,
pa da ne daš pronto. Pa ja to šta je Amrito? Amrito! 看着买白粉卖完我跟人接账。 人家抢完东西就塞个玉给我，把我抓一下，我啊抓住啊！我都不知道什么事情，兄弟嘛。对，那过来，那过来，那过来。这不叫什么？什么？不搞东西嘛？咱俩要的玻璃破了。对对。给宝宝。对对。砰砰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 砰
Që kur qartën Majki Po Po cila e mri kongës? Që më dhe shka me ton Majki veshë ma vërë Ma kjo është në gjithë dhe s'pja dim në muzikës Jasë në gjithë kjo Portugal! Muziki! Ej Ziki! Unë jam Ziki! Me ty kisha shkutu të në leti Po unë sa deshta me thonë Unë ja thash ma shpejt, leti, skati Në zëma në zonë Gjash dy Gjash dy, tif pali Në, hajte pak shumë old school Hajde Eee Kërë ka tiri bur Okej Kjo tha Tarabjel Eee Deri sa rockin këta ndjenjet Cila orë unë i ka tiri, cila muzik? Eta ti pak porat e majki nuk e tiri muzikin A në se nxepëm në ato e ndrum Jo, jo, që se në gjithë pikën e more, se majke, po, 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 edhe muziki, qëla muziki? Se në gjithë, e, le, shu, muziki, qëla, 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 Gjetin! Po! Ajo, se pjaroj emrin e muzikës. Sa jo! Sa jam Paris, sa jam Milano. 7-3. Ku myti? Unë së do ka mështu me qëta tris. Kështë në kone, diti ty. O, e sa ta ti, qemoj! Kapital ti, kapital ti, oj, kapital ti, oj, shan! Tu jam një në vur! Kapital ti, e dhe thash i pori, ti se kërë. E qitoj, ti një milion përshindë! Po, kësaj ma shpecu! Bo më një gati, ku shpecu ti pori! Bo më një gati! Kapital ti, të përdi! Kamilo t'i këtime! Nuk poshë në këtime! Nën tre! E dita që e tini! Nyti! Se këm duhet me mu, pas me mu mësë shtyri! U duhet me marrë shapo! Se unë i 24-7 ne për muzika jo! Qërë unë e për muzika, unë e muzika për qef pak! Edo që t'u hajti një dytë! Në ngritë! Ajni gati! Shakur, haj! Zemën të konë! Zemën të konë vitë e tina! Po e më njerë! Të dhërë të dhërë me sku! Po, Zorata, falemderit për mesazhin. Hajde, po shkojmë një, domethën anglisht, ama një old school. Ja, edhe një pikë kiti që më nxen ç'është dush. Non kot, hajde bashkë. Ç'a, ç'a, një jam ti old school. Ha. Ah, s'më kanë. Mos ta çon natyrën bu. Tamam, ta gjet. Ai ka pasë sa amante. Zgon tjetër. Po më nxen një pikë çeshë. Po, amante tha, unë kam shumë amante. Po, më tash pasaj gjeti me një. Hajde! Kështë në gjeni ty? Me Linda Ademi! Flovin e kom gatë si kërkap ma! Qërë kjo kërë një me në njësa mre në mosta! Unë video e jeme, unë e u duhta me fitu që tu!
Mëte, unë u duk rëve. Ua, po mërëjnë për të bejant. E kam kopë, se në adin e kanë. Uar, bej. Vëtë pesë, në sot. Vëtë me kote. A, ne. Vëtë me kote. Me posë, du mu shtime, tjetër arë ty du me të marë përbëzit. Hajde stop, hajde stop. Po s'ko, kryta, shtimi në nashme. Hajde stop, hajde stop. Aaaa, du li mërë me tunë. Jesë kjo në gjithë dhe pikë, fitova. Jesë.